Kam në këtë moment e kolegen Gjensila Kodra nga Vendgjarja për të diskutuar rreth detajeve të reja, por edhe rreth videos që qarkullon së fundmi në rrjetet sociale, ku tregohet pikërisht momenti i përplasjes. Të përshëndes, Gjensila. Përshëndetje, Elisa. Cilat janë detajet e reja të këtij aksidenti dhe çfarë ka mundur të hetoj policia lidhur me këtë aksident të rënd? Duke referuar edhe dinamikës se si ka ndodhur ky aksident i rënd pas ditën e djeshme, ku në rreth rrotullim në fakt 20 vjeçari që drejtonte automjetin tip Audi, të cilin e kishte marrë shoku të tij të ngushtë dhe nuk ishte automjeti i tij, i riu nga fieri pësoi një aksident të rënd dhe shkaktoi, mund të themi, një aksident të rënd që la 3 viktima dhe 3 të plagosur. Fatmirësisht të plagosurit janë jashtë rrezikut për jetën, por duke marrë shkak edhe nga kamerat e sigurisë përgjatë zonës për gjatë rreth rrotullimit që kanë fiksuar edhe momentin e përplasjes, ajo që shquhet është teksa automjeti tip Audi. Ndërko, i cili Gjensila, teksa, ne raportojmë, vjeçari... jemi duke ndjekur edhe videon e siguruar nga ABC News, pikërisht në momentin që makina tip Passat e drejtuar nga 20 vjeçari deporton tek, le temi, rrethi Audi ndjes, tek rrethi i trafik ndarësës për të kaluar pikërisht poshtë urës. Por Gjensila? Është po pikërisht momenti ku Klevis Ruçaj përplaset fillimisht me trafik ndarësën dhe pasi çan barierën anësore depërtohet automjeti që ai lëviz deri në pjesën fundore të rrugës, mund të themi, në autostradën Tiran-Elbasan, aty ku përplasë më pas edhe një tjetër mjet Hyundai, brenda të cilit lëvizin tre anëtarë të një familje, nëna, babai dhe djali i tyre, familjar nga Elbasani. Ndërkohë, nga ana tjetër, nga kamerat e sigurisë, nga pamjet e këtyre kamerave, vihet të re se fatmirësisht një tjetër automjet i ka shpëtuar këtij aksidenti të rënd, duke qenë pikërisht në këtë zonë ku ne jemi. Ai ka ardhur me shpejtësi te normave të lejuara. Me ndihmën dhe të operatorit, ne do të shohim po kjo rrugë në fakt që ka ndjekur 20 vjeçari nga fieri Klevis Ruçaj, që ka lëvizur nga disheza, shpejtësia ka qenë te i normave të lejuara, nga verifikimet paraprake ka qenë mbi 200 km në orë, dhe po ashtu nga këshyrja në vendngjarje, por edhe nga verifikimet që ka bërë policia, ka rezultuar se nuk ka pasur shenja frenimi as në përgjatë saj rrugë që ka ndjekur. Ndërkohë nga ana tjetër, ajo që vihet re është se pikërisht, siç duket edhe në videon e kamerave të siguruar, në fakt në momentin që automjeti tip Audi që drejtohej nga 20 vjeçari Ruçaj vinte me shpejtësi pikërisht në këtë rrugë, nuk ka bërë, duket qartë që nuk ka bërë asnjë lloj manovre, mund të themi, për të marrë kthesën, ashtu siç mund të shohim që pikërisht në këtë zonë është kthesa që në të djathtë futesh drejt qytetit të Tiranës dhe nëse do të kalojmë në pjesën anësore, në pjesën e majt, merr rrugën për në Elbasan. Por ajo që duket qartë nga kamerat e dhe nga video, shfaqet teksa 20 vjeçari Ruçaj nuk bën asnjë manovër tjetër për të kaluar në dy nga këto segmente në fakt të rreth rrotullimit, por përplaset drejt me barierën e rreth rrotullimit duke kaluar më pas në autostradën Tiran-Elbasan, aty ku familia Kurti ishte duke lëvizur për në qytetin e tyre të Elbasanit, dhe të tre këta pjesëtarë që lëviznin me automjetin tip Hyundai mbetën të lënduar të plagosur, por fatmirësisht mund të themi se janë jashtë rrezikut për jetën. Ndërsa dy viktimat e tjerë, përveç shoferit 20 vjeçar që shkaktoi dhe këtë aksident tragjik, ishin dy vajza 22 përkatësisht 22 dhe 23 vjeçe, të cilat ishin duke lëvizur në automjetin tip Audi që drejtohej nga 20 vjeçari, konkretisht pasagjere në këtë mjet. Falenderoj shumë Gjensila Kodra për raportimin e kryer.